devijuat nga tema, kthehemi që këtë... Jo, ka të drejta jo. S'mund t'japi mendje kur ti e një shumë mirë fushën një influencer që s'ja një fare, dhe ti thot bëje këto, se duhet bërë kjo gjëja. A duhet shkojmë burg, sepse bën informacion të rem, dhe ky është Kazani, zoti Rama. Një sekond. Ti kur del në rrugë, futesh te Kazani pjerave të asha, ti çfarë djesh? Jo, atëre ky është qëllimi çdo njeriu. Ti çdo gjë që del përpara nuk mund, Po, kjo kërkoni vetë. Do të jesh selektiv. Po jo, më tani të lutem, hajde thuaj një fëmijë 15 vjeç ti tani, hajde thuaj një fëmijë 15 vjeç tani, bëj dallimin ti. Ai do t'i haj të gjithë ato që shikon tani. Ai shikon një person të bukur dhe thotë, "Okej, unë mendoj që bëhet i besueshëm e percepton pra Luciano, ja ta them unë. Në qoftë se një burr i thot një gruaje, sa e bukur që je, dhe nuk i thot që është i martuar, për shfaq kësaj gocës që se pyeti. Po patjetër. E kupton? Ky ushqim do peshkaqoni. Tani ti thua peshkaqoni pse? Se më honte. Avash. 15 vjeç duhet jetë fare te ai rrjeti social. Po, aty janë pra gjithë. Po s'do të duhet jetë, po ka një problem shumë të madh që në këtë moment ekziston dhe ChatGPT-ja. Që ka çdo informacion të mundshëm, dhe të vjen pacienti dhe thot, "Më tha ChatGPT-ja që duhet të bëj këtë gjë", dhe ti thua, "Shko vazhdo me ChatGPT-n". Po, doktori... Unë jam lodh, se gjithë jam për mjek. Po, pra se ju po heshni. Qa kam bërë? Ju po heshni, ju po shqipit Terezin tuj. Po të dalim neve, do na hanë me dhëmë pastaj. Kush do t'ja hajmë me dhëmë? Influencerat. Influencerat, do me thënë, ne po shajmë influencerat dhe kemi frikë nga influencerat. Kush ka frikë nga influencerat? Mas e përballë në studio. Shteti rëndësishëm. Po atëre? Unë si shikoj këta. Po falë, sa e keni postimin ju? Luciano përgjigje. Jo, Luciano thuhet, tani se ky është moment. Keni postimin. Është momenti që ta thuash. Po, nuk kam as TikTok. Nuk e di se çfarë është çando Tinder ose gjëra të tilla që ti jam. Me aty ka tjetër pjesa. Nuk e di se çfarë janë. Po do ta mësojmë dhe TikTok, nuk e di se çfarë është. Domethënë nuk kam pasur kur TikTok. Asu se di, po kam një ide. Po ti se di se ta bllokoi Rama para një viti ty prandaj. Edhe ta bëj influencer ose ta bëj atë video që të jetë për gjithë njerëzit. Pse sot nuk bëhen ose video ose çfarë të them intervista që tjetrit i promovohet natyra ose ti promovohet ndjenja domethënë të qetësisë në natyrë. Sepse doktor jetojmë në një epokë ku Ja këtu, shko si buzëqesh, shko erdhi buzëqeshja, shko. Sepse ti nuk je. E pra, po sepse sepse algoritmi jot nuk ndiqet nga masa. Masa do ignorancë. Prit. Se mirë që s'ndiqet, ja bëj halal. Po kur fillojnë japin mend Luciano, sa është e bukur. O Luciano, tregojnë çik kur të vinë të mallkojnë, të shajnë edhe... po ka. Që bugura, tregojnë që ka të. Që dorë nga mikrofoni. Harova fare. Pra, se kisha kollën. Do ketë, po gjithsesi ne gjithë i presim me përulje, me respekt, atij që na thot këto fjalë, ne përsëri themi faleminderit. Po pse, doktor? Po, kështu jemi. Në Shqipëri 95% të mjekëve kanë sindrom Kaq të ngulet kjo gjilpëra? Kaq të ngulet kjo? O, doktor. Doktorori lutem. Kaq të ngulet kjo gjilpëra? Aq, nuk e di fare. Edhe ku e çon këtu, ku e gradon? Ka gradimin e vet ajo. Ka gradimin e vet, ë? Edhe sa kile humb sipas gradimit? Ti do të humbësh kila apo të rregullosh organizmin dhe metabolizmin?